Ju faleminderit, e nderuara kryetare e Kuvendit! Të nderuar deputetë të Kuvendit të Republikës, Të nderuar kolegë nga qeveria, Së pari më lejoni që t'ju falënderoj për votimin me mbi 2/3 e Kuvendit të Republikës të Planit të Rritjes së Bashkimit Evropian, i cili ka një vlerë të gjithmbarshme prej 882,6 milionë euro, nga të cilat afro 30% janë grante, ndërkaq pjesa tjetër janë kredi. Përfshirë natyrisht edhe votimin që u bë në javën që lamë pas për tri marrëveshjet ndërkombëtare me Bankën Botërore në shumën e përgjithshme prej mbi 120 milionë euro, që kësisoj atë ditë e bën ditë mbi 1-miliardëshe për Republikën tonë të përbashkët. Pra, faleminderit të gjithëve për këtë! Ashtu siç e parasheh Ligji për financat publike, brenda vitit 2025, brenda tetorit të vitit 2025, saktësisht më 31 tetor 2025, në mbledhjen e Qeverisë, ne e patëm miratuar buxhetin për vitin 2026, që është dashur të bëhet diskutim e aprovim në nëntor e në dhjetor të vitit që lamë pas. Por, siç e dimë, legjislatura ix përfundoi ashtu siç përfundoi. Patëm zgjedhjet e parakohshme, të lira, të ndershme e demokratike. Tash kemi Kuvend të Legjislaturës X, kemi qeveri të re. Andaj, edhe bëmë një mbledhje të re të Qeverisë, në mënyrë që të vijmë me buxhetin për vitin 2026 tek ju, por i cili nuk mund të jetë i ri ashtu siç është përbërja e Kuvendit dhe ashtu siç është qeveria e re. Zotimet që i kemi thënë në fushatën e fundit, natyrisht që janë të përmbledhura në ekspozenë që kam bërë më 11 shkurt, kur u rizgjodha kryeministër. Por, para se ajo ekspoze të shndërrohet në buxhet të ri, duhet të vijë te ju Programi qeveritar. Pra, do të ishte jonormale që ne këtu të sjellim tash buxhet në përputhje me ekspozenë, pa e sjellë paraprakisht Programin qeveritar. Rendi logjik i gjërave për nga kronologjia është kësisoj pra: zotimet në fushatë, ekspozeja e kandidatit për kryeministër, Programi i ri qeveritar dhe më pastaj rishikimi i buxhetit. Në këtë buxhet që kemi prezantuar tek ju, natyrisht që kryefjala është shifra prej afro 4 miliardë euro, ku ¼ apo rreth 1 miliard euro janë buxhetuar për investime kapitale. Natyrisht risi, por tashmë e paralajmëruar e këtij buxheti është paga e 13-të për të gjithë punonjësit e sektorit publik. Pra, kush punon 12 muaj në sektorin publik, i merr 13 paga dhe kjo sivjet nuk do të jetë në fund të vitit, por në pranverë. Gjithashtu është i përfshirë edhe zbatimi i rritjes së pagës bazë me 0,5% për çdo vit përvojë pune, për dallim të asaj që kemi pasur më herët, ku për 15 vjetët e para zbatohej rritja vetëm 0,25% për çdo vit përvojë pune. Pra, kemi dyfishim të shtesës së përvojës së punës. Kjo përkthehet në rritje pra për pagën e secilit që punon në sektorin publik, varësisht nga vitet e përvojës së punës. Buxheti 2026 përfshin edhe rritjen e pensioneve, shtesave për fëmijë, shtesave për lehona, pagesave për të rinj dhe gratë që angazhohen nga Super-Puna, kompletim i reformës së asistencës sociale e shumë e shumë mbështetje të tjera për familjet. Synimi ynë vjen nga orientimi ynë, rritjen të mos e mbajmë për shtet, por ta shpërndajmë në shoqëri dhe shpërndarja e rritjes ekonomike, shpërndarja e mirëqenies, përveçse e zvogëlon pabarazinë, njëkohësisht edhe e rrit kërkesën agregate në ekonomi, që natyrisht që është mirë jo vetëm për familjet në Kosovë, por edhe për ekonominë e shtetit.